Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Angela dhe videoja e parë do të jetë një pyetje përgjigje që e keni kërkuar ju vetë në Instagram, me pyetjet që ju vetë më keni bërë. Dhe ndërkohë do të bëj make-upin që unë vetë bëj në përditshmëri. Kështu që pa humbur kohë, fillojmë më njëherë me videon. Atëherë, përpara se të fillojmë me pyetjen, produkti i parë që unë përdor çdo ditë në momentin që vendos të dal është një krem hidratues nga Nivea, kam gati 3 vite që e përdor, është ky këtu. Kam 3 vite që e përdor dhe më pëlqen shumë sepse kam një lëkurë të thatë dhe më ndihmon që ta vendos të aplikoj make-upin, fondatinën më mirë dhe ndërkohë mos të bëjmë si shkret të tjere. Atëherë, ndërko, pyetja e parë është, do të shkruaj, sepse më kësë qarova në fillim kësë pjesë, mbas çdo pyetje do të shkruaj poshtë edhe emrin e vajzës që më ka bërë pyetjen. Atëherë, pyetja e parë është nga Francesca Zeka, që thotë, sa vjetë që? Atëherë, jam 23 vjetë, ditë lindjen e kam në shkurt. Universiteti, atëherë kam studuar në fakultetin e gjuhëve të huaja për gjuhë italiane dhe gjuhë angleza. Dhe pyetja tjetër, hobit. Atëherë, në hobit le të themi kam disa. Por po them dy prej tyre ose tre, po them tre, që është piktura. Më pëlqen shumë të vizatoj, pavarësisht se kam kohë që nuk i kam dedikuar fare kohë pikturës. Hobi tjetër është kërcimi. Sapo dëgjoj muzikë, më pëlqen të kërcej. Dhe hobi tjetër janë fotot, më pëlqen shumë që të jem përpara kamerës edhe thjesht të pozoj. Dhe më pëlqen shumë të editoj fotot që bëj. Pra më pëlqen fotot. Atëherë, para se të vazhdoj me pyetjen tjetër, në përditshmëri më pëlqen që mos të lyem shumë. Duke qenë që fytyrën e kam goxha të pastër dhe problemi imi vetëm që kam me fytyrën është vetëm faqet e kuqe. Përpiqem që të përdor një make-up jo shumë të rënd dhe jo shumë bulus. Atëherë, një pjesë të produkteve, për mos të thënë shumicën e produkteve, unë i marr tek Rossmann dhe kjo është një produkt që e gjeni tek Rossmann. Është fondatina e Essence, është kjo këtu, me numrin 08 Soft Vanilla. Atëherë, gjithmonë e hedh në dorë, aq sa më duhet, dhe aplikoj me sfungjer. Ndërkohë, pyetja tjetër është nga isr.l. Top 5 make-up artistët e preferuar. Atëherë, 5 të preferuarit. Atëherë të thoja, para është Niki Tutorials. Më pëlqen shumë çdo gjë që ajo bën, është ndërkohë është edhe shumë fani në videot e saj që nuk e bën as pak të mërzitshme. Pastaj është Jeffree Star. Tjetër do të thoja Makeup by Alina, do shta është një vajzë kanadeze, si se duhet të njifni. Tjetër është Kennedy Hoffman, më pëlqen shumë stili i ti i aplikimit
Då tar vi till Zurich. Det heter Öststens. Dhe është një vajzë që mua më pëlqen shumë çdo gjë që ajo bën. Është shumë i me kohën, bën make-up-e shumë të lezetshme. Ide shumë të lezetshme për make-up. Dhe më pëlqen shumë dhe ajo. Okej, pyetja tjetër. Është nga Ina Visposht Kula. Nga je. Atëherë, unë jam nga Kuçova, që është një qytet e vogël afër Beratit, për ato që nuk e dinë se ku është. Atëherë, Edjola Onuzi thotë, përveç make-upit, ke pasionet të tjera, atëherë si që përmenda më lartë, më pëlqen shumë të pikturoj, të kërcej dhe të bëj foto, pavarësisht se nuk e kam për momentin pikturat e mija këtu, po t'i kisha do t'ju tregoja disa për dyre, nuk i kam këtu. Këto të treja nuk kam pasione të tjera, besoj, ma e sa di unë diri tani. Selina Gotze, thotë, a ke ndonjë fobi? Mund të na tregosh dhe ndonjë histori funny nëse ke në lidhje me fobit. Atëherë, unë kam dy fobi. Okay. Kam dy fobi. Fobia ime e parë është lartësitë, janë lartësitë. Dhe fobia e dytë janë merimangat. Atëherë, si për fobinë e parë dhe si për fobinë e dytë, nuk kam një histori për të treguar. Thjesht e diam shumë e mërzitshme. Thjesht nuk më pëlqejnë, nuk mund të qëndroj në vende shumë të larta, i kam shumë frikë, nuk shikoj dot poshtë. Dhe e dyta, merimangat janë shumë të shpifura. Tepër të shpifura. Atëherë, në basë aplikimit të fondatinës, duhet të bëj vetullat, që nuk e kam dhe duhet t'i bëj. Atëherë, të bëj pak majën e lapsit. Okej. Ndërko, next. Sejati pik Marisa thot, pse je ka që mirë përveç make-upit që e bën perfekt? Shumë faleminderit, përqafoj shumë fort. Kevina Sejati thot, ma anë të kësaj platforme që po kryon Insta dhe YouTube, çfarë synon të arrish në të ardhmen? Atëherë, okej, okay. Normalisht që synoj të arri goxha lart, kam disa plane, të më thënë që i kam, kam shumë dëshirë të ti realizoj dhe mezi po pres që të filloj, por që realisht nuk të doja të flisja para kohë për këtë gjë, sepse më duket sikur nuk do të bëhet. Kështu që më mirë le t'ja lëm kohës, nga dalë çdo gjë që unë do të bëj normalisht që dhe do t'ja tregoj, ju do t'jeni të parët që do t'a mirë një vesh. Kështu që le t'ja lëm kohës këtë pyetje. Gjithsesi të puth. Atëherë, visposht p.prenga thot, me që mere gjatë ditës përveç kohës që i përkushton videove për make-upin që bëhen? Atëherë, unë në fakt, për momentin, duke qënë se kam në plan të bëj
Desde que a gente não tá sempre pro momento. Pra tu deixar você pôr mais me dedicar. Uma tomada no. No cupo por nós, tô pensando pro momento e no por nós. Porque eu já fiz uma tomada de ditas. Por uma cidade na de ditas. Talher da tijisa no aproveita. Estou já. Não quero saber nem de hoje muito interessantes. Até do que a gente sabe. Se eu adinho ou se ando a estar no cadinho, um e a toi meio de feio ar em ti. Estou já pensa muito mal de coisa que alhoi me te. Muito chico-me em filme. Luai-me, League of Legends. Não sei se é. Disse a para eu já em ofensi loi. Tjetër punët e shtëpisë jam dhe shtëpiake ndërkohë dhe asgjë tjetër për momentin, asgjë tjetër, pastaj pjesa tjetër është e gjitha tek make-upi. Kështu që po për momentin jam një njerëz shumë i mërzitshëm. Po kaq për momentin. Po të mbarua. Do njerë më pëlqen të vendos tone në sy, por sot nuk më pëlqen. I vendos shumë rallë, kështu që nuk po ju gënjej dhe t'ju them që kur dal aplikoj tone ke sytë, sepse nuk aplikoj shumë shpesh. Kështu që po vazhdoj direkt me rimailin. Atër ndërko, pjotja ishte nga I am not che isa, më falë në që fëse e lecova gabim. Të pëlqen të eksperimentosh me ngjyrat mbrëmjeve, apo jam më tepër në natyrale, je një dashuri të dua fort, të pozë shumë dhe unë të dua fort. Të herë, mbrëmjeve kur dalë, realisht, nuk më pëlqenë. Jo nuk më pëlqen, por në fundi jam shumë komode në momentin që kam shumë ngjyra në fytyrë. Kështu që nuk eksperimentoj shumë me ngjyra. Jam më natyrale, por më pëlqen ndoshta të eksperimentoj me dizenjon. Kështu që jo nuk eksperimentoj me ngjyrat. Glam by Jonita thot Ha Juli, doja të të thoja që je shumë e mirë dhe suksese në këtë rrugë dhe ti je shumë e mirë. Juftoj të gjithëve të shikoni profilin e saj në Instagram sepse është shumë e talentuar dhe shumë e lezetshme. Adela Jella thot çfarë produkte make-upi rekomandon për përditshmëri por që janë cilësore dhe jo shumë të shtrenjta. Atëherë për përditshmëri unë do të rekomandoja pa make-up fare. Pavarësisht se nuk e bëj, atë do të rekomendoja. Por, në momentin që jeni të fiksuar sa unë dhe nuk mund të dilni dot nga shtëpia pa make-up, atëherë, nuk dua të them marka sepse gjithkush e di vetë se çfarë i pëlqen të përdor. Tjera do të thoja që Rossmann në Shqipëri është një distributor shumë i mirë për të gjithë ato që duan të kenë produkte cilësore dhe ndërkohë të kenë çmime që variojnë nga shumë të lira dhe deri në jo shumë të shtrenjta. Atëherë, pyetja tjetër, të të mbaroj pak me emailin. Nuk mund të flasë të ko që kam këtë në sy. Okay. Atër, pas e-mailit, vendos gjithmon lip balm. Më përqen të aplikoj shumë pak, sepse jam tip që nuk i kam shef fare buzëkuqet dhe përpiqem që për herë kur dal
të gjithë buzët të lyejve të me lapsa. Lapsa. Por, duke që se kam lëkur të thatë dhe buzët gjithmonë akoma më të thatë se sa lëkura, përpishem që si fillim të përdor lip balm, e fshi pak me kurrizin e dorës sepse normalisht që ka shumë dhe nuk do të shkruaj lapsi. Po kështu. Edhe një herë. Okej, është mjaftueshëm. Dhe pastaj filloj aplikoj lapsin. Tek këtu nuk mund të flas dot. Okej. Ka shumë mjafto. Atëherë, pyetja tjetër është nga Frederika Fisposht Meto. Ku i ble produktet e make-upit dhe cilat janë markat e preferuara? Atëherë, siç e thash edhe tek pyetja më parë, më pëlqen që të blej tek Rossmann. Pjesën më të madhe të produkteve i kam marrë aty. Dhe markat e preferuara janë dy. Dhe të dyja janë të preferuara vetëm për shkak të paletave që kanë. Atëherë e para është ColourPop. Ka paleta fantastike, ngjyra shumë të bukura, varietet pafund. Është thjesht mrekulli për mua. Dhe e dyta është Morphe. Më pëlqen çdo lloj produkti që nxjerr Morphe. Këto janë të preferuarat e mia. Ndërkohë, nuk më pëlqen të bëj konturat në fytyrë kur dal për dita, por më pëlqen thjesht të vendos pak rush dhe asgjë tjetër. Atëherë, ndërkohë pyetja tjetër është, ke përdorur ndonjë metodë make-upi për të cilën qesh kur e kujton? Atëherë, unë harrova t'ju paralajmëroja se kjo është një video shumë e mërzitshme, pasi unë jam një njeri që më pëlqen të ndjek shumë rregullat dhe nuk dal asnjëherë jashtë rregullave. Kështu që jo, përveç faktit që kam pas përdorur dikur lapsin e syve të zi laps vetullash dhe dukesha skandal, nuk kam asnjë lloj metode tjetër që të më bëj për të qeshur. Sorry, jam shumë boring. Atëherë, kaq, se se më aftë, me ndosim dhe pak të poshtë. Dhe pyetja tjetër është Mita Visposht Pili. Sa tretime bën që e ke fytyrën kaq mirë? Atëherë, unë nuk mund të them se jam nga ato influencerat që përdorin 30 mënyra, 30 si thon, rrova fjallën shqip, 30 produkte të ndryshme në të njëjtën kohë për kujdesin ndaj lëkurës çdo ditë. Nuk i përdor fare. Tërtë vetë me gjyra që unë përdor është vetëm një larës fytyre në mëngjes dhe në darkë të tyja. Dhe ndonjëherë, si që thash, kur dalë përdor kremin hidratues që të më mbroj lëkurën dhe mos ta kem të thatë, jam gjithmonë e hidratuar. Tërtë tjetër që shumë rallë kur kujtohem ose kur jam in the mood to do something, bëj ndonjë mask fytyre dhe asë tjetër. Kështu që më vjen keq që nuk kam një rutinë ose trajtime që t'ju tregoj, por nuk kam. Shtirë genetike. Atëherë, dhe kjo ishte edhe pyetja e fundit. Unë ndërkohë kam mbaruar me make-upin që bëj në përditshmëri. Siç thash, nuk më pëlqen të eksagjerohem shumë, kështu që ka që është mëse mjaftueshëm. Shpresoj mos të kem qenë shumë e mërzitshme për ju.
Atëherë, ndërkohë, do të doja nga ju që të linit në komentet poshtë çfar video do të doni që të shikoni herës tjetër nga unë. Dhe mos harroni të bëni subscribe, klikoni tek ajo zilja e vogël që të merrni gjithmonë njoftimet herë që unë postoj. Dhe bëjni like kësaj videos, ndërkohë mund të më ndiqni edhe në Instagram. Do ta lëj linkun poshtë, do të vendos dhe linkun e Instagramit poshtë. Ndërkohë ju përqafoj shumë, ju dua shumë. Shem.